përdorimin e dhunës gjatë protestave të një prej fraksioneve të opozitës në pranë Bashkisë Tiranë. Unë e them shpesh dhe më duhet ta ripërsëris. Është e papranueshme dhuna ndaj institucioneve dhe mbi gjitha dhuna ndaj punojësve të policisë shtetit. Ligji është shumë i qartë se çdo akt dhune ndaj institucioneve apo ndaj punojësve të policisë shtetit dënohet dhe dënohet ashpër dhe përfitoj nga rasti që t'i kërkoj prokurorisë që të gjitha rastet e referuara nga policia e shtetit të ndiqen me vëmendje dhe natyrshëm t'i japim një shembull të qartë të ndërshkimit të gjithkujt që guxon të mos respektoj ligjin, sepse mos harroni asnjëherë se dhuna ndaj një punonjësi policie është dhunë ndaj shtetit. Punonjësi policisë është personifikimi i shtetit dhe kryen aty detyrën. Kështu që në këtë këndvështrim mendoj që edhe ky fraksion i opozitës duhet kuptoj që koha kur sulmoheshin institucionet ka mbaruar, ajo që na duhet është të kemi sa më shumë respektim të ligjit dhe të jeni të sigurt që policia e shtetit do të vazhdojë të respektojë ligjin dhe vetëm ligjin.